Ka ndërruar jetë të premte në moshën 84 vjeçare gazetari i mirënjohur italian Maurizio Costanzo. Ai ka qenë një gigant i ekranit të vogël për shumë vite. Costanzo ishte autor dhe prezantues i programit më të rëndësishëm të televizionit italian, Maurizio Costanzo Show. Për të paktën një dekadë, programi në fjalë është konsideruar si salloni mediatik i ekselencës, sa i pëlqyer nga publiku, aq edhe i urryer nga figurat e politikës. Lindur në Rom në 28 gusht 1938, Costanzo vendosi të praktiste studimet me njëherë pas liceut për të ndjekur ëndrën e madhe të tij të bëhej gazetar. Karriera e tij nisi në 1956 si kronist i të përditshmes romake, Paese Sera, kur ishte vetëm 18 vjeç. Në vitet që pasuan, ai ndërroi disa redaksi, si gazetareske ashtu edhe radiofonike. Në 1970 drejtoi me shumë sukses programin radiofonik Buon Pomeriggio, duke shënuar një fazë të rëndësishme në karrierën e tij. Nga fundi i dekadës futi në televizion një format argëtimi të paparë më parë në Itali, talk show me një seri programesh, por do të ishte 1982, viti kur ai i dha jetë spektaklit që ende sot mban emrin e tij, Maurizio Costanzo Show, ku të ftuarit varionin nga figurat e politikës deri tek ato të artit dhe sportit. Mik personal i prokurorit Giovanni Falcone më 14 maj të 93-shit i shpëtoi një atentati me eksploziv të përgatitur nga Cosa Nostra, por kjo nuk do ta ndalte angazhimin e tij mediatik në luftën kundër mafias. Sa i takon jetës personale, pas tre martesash nga të cilat ka pasur tre fëmijë, në vitin 1995 Costanzo lidhi kuror me prezantuesen e njohur italiane Maria De Filippi, me të cilën në vitin 2004 adoptoi një djalë.